Tajar Lala do të merrte nëpërmjet privatizimit tokën ku ka qenë shtëpia e fëmijës së pushimeve Sarand. Në fakt, problemi lidhet me regjimin juridik të tokës, pasi sipas ish gazetares Bilali, aty kemi të bëjmë me tokë truall. Kur unë kërkova të di cili ishte regjimi i tokës, nuk mu dha për Tajar Lalën, nuk mu dha asnjë dokument. Dhe unë e gjeta këtë në shkresën që ishte shumë sekrete në Ministrinë e Energjetikës, që thoshte Tajar Lala ka marrë 350 metër katror. Tashti, çfarë ishin këto 350 metër katror? Në kuadratin ku është toka, në një qoshe, është një objekt i vogël, i shtëpisë së fëmijës, mund të ishte rreth 350 metër katror, se atje për 100 metra katror të heqin kokën. Edhe në Marsit është edhe atje. 350 metër katror. Si e kishte marrë Tajar Lala këtë 350 metër katror pa ja dhënë KNT-ja e fshatit Borçë, që po marrë KNT-ja ajo që ishte, me drejt pa drejt. Si ja kishte dhënë? Si ja kishte dhënë KNT-ja? Kush ja dha? Ja dha dhe zyra e regjistrimit. Nuk është e regjistruar. Unë, kur kam parë hartën e Borçit, ta e quajnë e kooperativës bujqësore Borçë, dhe kanë vënë brenda dhe fermën, do të thënë që nuk është normale, kam parë që ajo është bërë rreth viteve 1900 ndoshta 50, po marr kufirin e fundit 1960, ja po marr dhe kufil tjetër të fundit 1980, ja dhe 1989. Por ligji thoshte, pa u bërë harta e re kadastrale, pra të tëra këto formacionet kadastrave në momentin që fillon të ndarja e tokës, brenda muaj duhet kishim përfunduar hartën e re kadastrale. Duke mos u bërë harta e re kadastrale, të gjitha AMTP-t në Shqipëri dhe në Republikë janë të pavlefshme. Janë absolutisht të pavlefshme ligjërisht. Unë këto më vonë ja kam shkruar, ka qenë një zonjë zëvendës kryeministre, Senida Mesi, dhe i kam kërkuar asaj edhe kryeministrit, edhe Genc Pollos, ju kam kërkuar pavlefshmërinë absolute ligjore të KNT-ve të fshatit Borçë, dhe veçanërisht atyre që kanë marrë toka në pronat e mia. Sepse nuk kanë respektuar ligjin, e kanë thyer vetë ata, ligjin 75/1991 për tokën. Pra nuk është zhvilluar në parametrat e parashikuara nga ligji. Diana tregon se aso kohe i është drejtuar zëvendës ministrit të ndërtimit Albert Çaçi dhe policisë ndërtimore në Borçë për të ndaluar një ndërtim të paligjshëm, por pavarësisht vendimit për prishje, personi i quajtur Tajar ndërtoi një hotel, të cilin e regjistroi në zyrën e regjistrimit Sarand. E merr prefektura e Qarkut Dhor, dhe prefektura e Qarkut Dhor ka qenë e përgatitur për një ide si kjo, sepse më përpara kishte pasur një gjyq. Një bashkëshatar i Tajar Lalës, që quhet Ramadan Lala, dhe një tjetër që quhet Gazmor Hizmo, që janë djem tezës këta, kishin marrë njëri 2000 metër katror, tjetri 1800 metër katror, po brenda këtij trualli, po me AMTP. Tajari pa AMTP fare, ndërsa këta me AMTP që e quanin një gjë shumë të madhe, e quanin tapi e tumnin në dorë. Tani, e mori prefektura e Qarkut Dhor, i panë të gjitha të dhënat, ndërkohë unë kisha kërkuar vetë nga komuna e Lukovës të dhëna të plota administrative, cili është trualli, cilat janë ligjet, cilat janë sa janë dhënë përfrymë e tjera, dhe i drejtohem prefekturës Qarkut Dhor me një kërkesë që të rishikohen në bazën e ligjit 9948 që në atë kohë aprovua nga presidenti, nga Vamir Topi, që dhënia e këtyre është e padrejtë, ajo vazhdon po prapë këta njerëz kërkojnë të bëjnë ndërtime, këta njerëz kërkojnë të bëjnë siç ka bërë ai tjetri, duke pasur domethënë edhe një material, një vendim të policisë ndërtimore. Tani, pse nuk u zbatua vendimi i policisë ndërtimore? Unë vajta një 2 herë, nuk munda dot më. Më thanë që duhet, nëse ti ke 3 milion lek, mund ta prishësh me një skraper, me këtë vendim që ke mund ta prishësh vetë. Thash unë nuk i kam 3 milion lek. Ju tregoj të vërtetën, nuk e kam të mundur.
Po nuk duhet ta bëj shteti, thashë, shteti duhet ta bëj, sa po. Atëherë unë i drejtova Inukut. Në vendimin e prokurorisë të vitit 2015 për pushim çështje, del se ku kanë ndodhur shkeljet në mënyrën se si është ndarë toka dhe regjistruar ajo në zonën e shtëpisë së pushimit të fëmijëve. Këto shkelje nuk janë ndjekur penalisht sepse kanë kaluar shumë vite dhe ndjekja penale është parashkruar. Kjo nuk do të thotë që shkeljet nuk kanë ndodhur, përkundrazi, në dokument përmenden qartë veprime në kundërshtim me ligjin. Nga hetimet del se zona ku ndodhej shtëpia e pushimit të fëmijëve ishte në fakt truall dhe zonë ndërtimi, sepse që në vitin 1989 kishte një vendim të Komitetit Ekzekutiv të Sarandës që e përfshinte këtë zonë brenda vijës së ndërtimit të lagjes Shkallë. Kjo do thotë se kjo tokë nuk duhej të trajtohej si tokë bujqësore. Gjatë ndarjes së tokës pas vitit 1991, Komisioni i ndarjes së tokës në Borsh e trajtoi këtë sipërfaqe si tokë bujqësore dhe ndau për banor të fshatit. Mua më ndanë tokën 140 metër katror që duhet merja para blerjen e objektit, më dhanë me vendim të Komisionit të Shtimit Pronave, kur të dilte në privatizim, mi ishte drejta e para blerjes. Duke e dhënë tokë bujqësore, mua më njohën të drejtën mbi 140 metër katror dhe një territori vogël anash, kupton, dhe pjesën tjetër e quajtën tokë bujqësore. Në një kohë që në dokumentet, kur doli në privatizim, në dokumentet e hipotekës Sarandë, ZRPP Sarandë, ishte shkruar truall. Më thoni, çfarë toke, si mund të gjykohet regjimi një toke e cila ka 9 objekte truall? 9 objekte. 9 objekte tokën çfarë e bën truall? Një objekt po të ketë sipër dhe do diskutohet, sepse ajo e bën truall tokën, një ndërtesë. Po 9 objekte, unë nëse do t'jap tash për shembull për një moment të shikoni hartën, është e turshme se si është e mundur që kjo zyrë për mua e quajti tokë bujqësore dhe për fshatarët e Borshit e quajti tokë truall, i mori, i regjistroi në një kohë që fshatarit nuk i jepej e drejta e parablerjes së truallit, nuk i jepej e parablerjes së ndërtesës. Sepse po t'i jepej do ishte vënë në AMTP. AMTP-ja të njëjtë vetëm tokë bujqësore. Po mirë, gjitha ato objekte me sa mund do t'i merrnin këta? Po këta praktikisht i quajtën dotyre dhe çfarë bërë? I morën, i regjistruan në zyrën e regjistrimit, to janë pa turpsira, pa cipsira. I regjistron zyra e regjistrimit dhe më thotë mua, kur shkoj unë të marrë tokën time, do shkosh në gjykatë, Në dokument përmendet se Komisioni i ndarjes së tokës me kryetar Mejdan Memualin dhe kryeplaku Naim Kolliçi ka ndarë tokë që në fakt ishte tokë turistike dhe truall, duke regjistruar si tokë bujqësore. Në këtë ndarje kanë përfituar disa persona, ndër të cilët përmenden Gazmor Hizmo, Ramadan Lala dhe Tajar Lala, ku sipas hetimit, Tajar Lala ka marrë rreth 650 metër katror tokë me godin brenda saj. Këto prona më pas janë regjistruar edhe në zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Sarandë. Pra nga vetë hetimet del se ndarja e tokës është bërë në kundërshtim me ligjin, sepse një sipërfaqe që ishte truall dhe zonë turistike është trajtuar si tokë bujqësore dhe është ndarë sipas ligjit 7501 për tokën. Kjo është shkelja kryesore që përmendet në vendimin e prokurorisë Sarandë. Jam drejtuar në atë kohë Albert Çaçit, që ka qenë zëvendës ministër i ndërtimit. Jam drejtuar policisë ndërtimore në Borsh, prefektit Tare Hamos, dhe policia ndërtimore në mënyrë shumë urgjente nxori një urdhër, një vendim që kjo ndërtim pa leje të prishej, sepse nuk e kishte bërë as te këto 350 metra, por e kishte bërë në një territor që po të bësh llogarinë e ndarjes që janë bërë ata është 1732 metër katror. Pse? Ka dhe një gjë. Do më thënë, unë nuk do t'ja lejoja, ndoshta po prapë. Po hajde, po themi një ndërtesë 100 metër katrore bërës, si thonë, sa që kemi ne në shpitona shumë më pak kemi pas. 60, 70, 50 metër katror në Tiranë. Bëj një 50 metër katror të fusë shkopën edhe Diana ndoshta do të thoshte që mbajrë, s'ka gjë. Po t'i shkon e bën një hotel të tërë atje, dhe ta regjistron zyra e regjistrimit Sarandë. Dhe unë marrë atë evidencën, e shikoj, dhe i drejtohem prefekturës së Qarku Vlorë. Dhe i them, jam filanja,
Kam bërë një kërkesë në ministrit, kam to të dhëna, domethënë kam këtë pronë. Deri tani kam arritur deri këtu, domethënë me këto hapa që kam bërë. Shikoj një gjë që nuk qëndron është anormale, kjo tokë është trajtuar, duke qenë tokë truar dhe trajtuar si tokë bujqësore. Ndërkohë njerëzit atje bëjnë ndërtime, dikush ka ndërtuar një hotel, dikush tjetër që ta ndërtoj, po unë nuk mund të ri dot kaq shumë gati sepse unë nuk jam banore rezidente, kuptoni, jam shumë larg. Kur një tokë që është truall ose tokë turistike ndahet si tokë bujqësore, krijohen konflikte pronësie, sepse titujt e pronësisë mund të jenë dhënë mbi një bazë të gabuar.